Gjykata e Gjirokastrës skalon në arrest me burg Skënder Ajdinin dhe liroi nga qelia të birin Bledar Ajdini, të dy të akuzuar si të përfshirë në vrasjen e Faik Ajdinit. Për ngjarjen në fshatin Zhapokik, gjykata caktoi detyrim paraqitje për Bledar Ajdinin. Babe Bir ndërkohë akuzohen se ndihmuan autorin e vrasjes Blerti Kanushi për të fshehur trupin e 72 vjeçarit Faik Ajdini. Në gjykat pritet të dalë për të njohur me masën e sigurisë edhe autori, por edhe Darovia Ajdini, 64 vjeçaria, e cila gjithashtu akuzohet se ka ndihmuar në fshehjen e trupit të viktimës.